Kam një problem, thot, shumë të madhëzim me gruan se më akuzon që unë e tradhtoj. Edhe rinë gjithë natën duke më kontrolluar telefonin fshehurazi. Edhe pse nuk ka asnjë lloj fakti. Ata ndaj thotë të ikit tek tjetër me se është njëna duke më prit thot prej kohësh. O ju thafshin degët e pemës kësaj që po të pret ty, jo zoti më ju thafshin degët. Po pse më duhet presi ty, kanë vdek burrat. Ka burra sa të dush. Alhamdulillah. Po leje me ta kontrolloj, çfarë halli keti? A je i qeti? Po, leje me telefonin. Bile bëj atë me fytyrën e gruas. Ti bëje me kod, pra ti dish një kod, për shembull themi 0000, ndërsa hapja tjetë me fytyrën e gruas. Ti gjithmonë ta hapsh me kod, e gruaja ta hapi me fytyrën e vet. A je në rregull? Po le ta kontrollojmë më shpirt, çfarë halli keti? Rregull jeti. Ato të prit njëon aty. Aja shkret ato prit shumë me durë mbel. Aja do dalë ditë për ditë mjes deri në akşam të prit ty. Jo thafshin degët asaj që po të prit ty me këtë menjë që ke ti.